Lindja bebushit pa emër, ala si kena gjetë emrin, edhe pak ditë na ndaj nga lindja e bebushit, edhe gjëja e parë që kena bo për përgatitjen e bebit janë thojt. Sot kam bo thojt, sepse ditë po afrohen edhe të jemi të kuruar, të zbukuruar. Ju dini se ku i baj unë thojt, unë i baj te Fab Nails, te Fabiola, edhe unë i baj gjithmonë gjata, sot i kam bo krejt shkurta, krejt të shkurta. Thoni jem është skandaloz, e dini. Edhe shi se sa bukur ka dalë dora, nuk ma ka marrë me se më pëlqejnë thojt e shkurta në erë. Edhe i bona baby blue, sepse dy djem. A ju pëlqejnë ju, sepse mu më pëlqejnë shumë. Nuk janë bezdishëm, janë krejt të rehashëm, biles biles, s'ka ndoshta e gjysore që i kam bo. Edhe kjo pjesa të maja që të bezdis, e ka rregulluar që perfekt, sa nuk dhem hiq. Ju e dini që Fabiola është në Shkodër, për mua është super shpëtim që e kam këto. Për ju që nuk e keni, vjen shumë keq, e keni humbë një gjë shumë madhe. Valixhen e kena bo, por është tjetër muhabet ai. Që kisha, bye.